mirë mëngjes, mirë mëngjes dashur të shikuesit klan, dëgjues të radios klan 92.9 FM. Ju përshëndesim të gjithë në këtë mëngjes, i cili ka zier goxha e freskët, goxha e freskët, por që temperaturat kanë qenë pak a shumë si dje. Pra, freskët në mëngjes, herët dhe në mbrëmje, edhe vaftë gjatë drekës. Ne sot jemi e premte, ose gujava e premte, data është 18 tetor 2019, e eksakte ora është 7:05 minuta. Dhe si çdo mëngjes edhe mos harroni dhe nxitoni një orë më parë dashur miq, por të prenotuar numrin tuaj në 2347825 2347825, dhe njëkohësisht mos harroni dhe mesazhet tuaja në 067 2292222, edhe një herë këto numrat 2347825 dhe mesazhe 067 2292222. Besoj që për temën e ditës së sotme nuk ka për të ngel njerëj, domethënë pa patur diçka për të thënë, kështu që bujrum, mendojeni, sa më konçisini aq më mirë është. Dhe bujrum në 2347825. Mirë. Jemi në Shkodër, zemra më mëngjesi. Mëngjesi Aldo, mëngjesi. Zbohet nga Shkodra, zbohet nga Shkodra. Edhe ne jemi zgjuar me atë mëngjesin e freskët në fakt. Aha. Dhe sigurisht me mbrëmjen që mbyllet kështu e ftohtë, si sa e freskët. Por që përmirësohet gjatë ditës dhe sigurisht dreka është shumë e nxehtë, faktën për kohën. Vave malle. Po po, dhe njerëzit nuk dinë edhe si të vishën në kohën. Lëre mi lëre, aman. Në mëngjes duhet të kesh një xhakovendë të lehtë krave. Pa diskutim. Pastaj një çantë që ta palosesh dhe ta marrësh me vete, se duhet të dalësh me bagazhin me vete, po. Po pra. E ç'a bëhet? Jemi shumë të mërzitur me Macronin në fakt. Kem çka kem Macronin. Na zhgënjeu, sidomos analistët i zhgënjeu shumë, sepse i zhgënjeu Macroni. Po, po. Shofaj shumë prej tij. Mirë, po përgjigjja që ai dha sikur nuk ju pëlqeu, domethënë. E marrësh, Dhe sigurisht kanë qenë deri vonë brom duke diskutuar këtë gjë, e duke bërë statuse, e duke shprehur pastaj edhe indinjimin e tyre nëpër këto rrjete sociale. Po pse s'u kanë parë, më falë. Ç'a tha Macroni? Shaunë një. Jo, tha që nuk ishte pro, do më të në hapjes. Po për shërë syrë? Po nuk e di arsyen, por me siguri kanë ato bindjet e veta. A tu? Dhe kështu, po, kjo gjë edhe më të në ndikoj. Dhe Shkodër besojnë që ka fajnë Macroni, ja? Po, mërziten. E ka nda mëndjen? Se ne kemi dash shumë Macronin. Po pse ke dash Macronin, jam kurios? Për shërë syrë? Gjdo personazh të njohur të vendeve të Europës, ne i duam shumë, domethënë. Po për çfarë i do? Po mirë që i do. I duam se mendojmë që do shkojmë atje dhe duhet i duam, domethënë. I shohim si tonë. Nëse më thuaj arsyen, unë se di për çfarë, me thon drejtën, a? Jo, arsyen asu nuk e di, domethënë tamam, nuk e di se si e ka argumentuar, thjesht mbrëm po lexoja shumë indignata, domethënë në lidhje me Macronin. Çfarë thuhti mi? Por besoj që më shumë se sa Macroni e kemi fajin vetë ne, që nuk është duhet të presim. Po çfarë, duhet me dhon konkurrencë tani? A po bon kam bagazh kam franceze mi. Ha? Po mirë, se ndoshta ja ndryshoj mendjen, domethënë. Duhet me gjetë këngë gjermane, më pa puna. Po pra, po, me ato e kemi shumë mirë, domethënë. Okej. Po thoya ti që dita dje ishte kështu me aksione policore me gjëra. Jam ja. Po çka kapën? Po zbuluam katër marokën që po kalonin andej nga Hani Hoti. Si zbuluti pra zoti? Po kalonin me makinë, dështet asë shqiptarë po i transportonin në ndej, do më thënë, dhe policia i zbuloj, sigurisht duke i arrestuar këto dy shqiptarë që po bënin këtë gjënë e jashtë liqme, dhe duke i këtyrë mrapsht marokinet e shkërë, okay. Do më thënë edhe njerë. Gjuna, kam pagu lek. Pastaj zbuluam pak drogë, pastaj zbuluam edhe një kështu vënd ushqimor që bëshin të ushqimet e kundra liqme, dhe kështu ushqimet. Po, ka plot. Mbinë si ato kërpuzat në fakt. Po këto tani, gjitha ato që futi, to i bën Macroni me apo i bëjmë ne? Jo, këto i bëjmë ne. A, në regull. Macroni mund t'i këtë dëgjuar. Po, pra, po. Dhe, sigurisht, to që fuaj pako që dhe me folë dhe me thëja, të gjonë Macroni tani të hajtë duroje. Po, pra. Duhet të temi vetëm gjerat mirat. Okej. Këto të ishi të vërteta. Pastaj tjetër aldo që banorët e zonës së Bërzicës, andej nga bie dhe rruga Velipojës, janë të vendosur që të mos lejojnë vazhdimin e punimeve. E ka ndamandin, e? Po pse? Po, është një fragment rruga aty që është grupuar, për shkak se nuk janë bërë këto shpronësimet, këto shpërblimet, këto gjërat, dhe me ta. Po, dhe kështu thonë që edhe këtë vit nuk është do t'i lejojnë punimet, sepse sigurisht presin më shumë, domethënë nga shteti, presin edhe të një lek, kuptohet. Tjetër?
Pastaj tjetër Aldo po thaj që është në fakt rritur numri i të huajve që vinë në për këto muzet e Shkodrës. Shumë mirë. Në thënë shqyrë që janë ato, se ndryshe nuk është se dojnë viziton të kush, se përgjithësi Shkodranit i kanë parë dhe nuk është se i rikthehen do shta me shumë dëshirë, por janë të huaj që vinë nga vëndet të ndryshme, kryesisht nga Gjermania, por edhe vëndet tjera të Europës që kanë interes dhe i shojnë këto muzet, apo njojnë pak më shumë nga kultura. Më rekulli fare, pasaj? Pasaj tjetër alë do përthe që produktet të shimore në fakt të kësaj periude kanë qenë me të filme gogjat të shtrejta, me gjithë të shtatorit e tori, edhe nëntori konsideron si muajt e frutave dhe të perimeve, por nuk është të ka qenë e tjilë në fakt për çmimet. Tregtarët i kanë bajtur ato me të filme shumë të larta, kjo për shkak se kanë mbetur shumë pak, duke qenë se një pjesë tjetër kanë hequr dorë, domethënë nga produktet, prodhimet, pastaj edhe tregtimi. Sa gjuna. Po gjuna është, por gjithmonë konsumatori është ai që e vuan në fund fare, domethënë këtë pjesë, se ose nuk janë produktet e mira, ose janë me çmime shumë të larta nga ana tjetër. Oh, po, na fikë dera. Nëse. Po, pra. Kemi mami. Këto kishim si kryesore, por në parim. Me këto gjërat e vogla, domethënë të qytetit që sigurisht po bëhemi gati. Të mora vesh. Po mirë, në rregull. Ecim neve, ecim, ecim, ecim. Mirë, mirë. Telefonata me mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishtina? Unë jam i qytetar nga Tirana. Si quheni zotëri? Hysa nga Tirana. Hysa, si dukesh, mirë? Mirë, ka dhe zoti, po mora rrugën për në të Shkopi. Po mirë e bërë. Për të shku në Ligja. Aha. Edhe sa kalon flotin që i fillon bashkia e Bulqisë. Po e di, po. Është një rrugë drejt, po ke boni edhe të rrugë që varësh. Është rrugë drejt, rrugë e pastër, edhe në gjatë shumë bukë rrugë e re. E kam bërë, po? E të ljumë, për i shalës gjithë me botë që shpesh. Se që ka nëllë? Edhe nuk ka asë një vëndë kufezim shpesie, etën, levit, dhe pa pritë në skafum rrugë. Që a thudim? Me një superfaqe prej 10 metrash, e një shofet që e bërë dhe parë, rëzit më të i qafën azit. Bu. Po e dhe në për Shkopi, po pyste shofera tjerë, të shumë, po këshu shumë ka bërë vaki, mos të, e këmë hangur unë vjetë atë punë. E të mora vesh. Edhe nuk kanë në vunë asë një lojt tabelet, pasin që u përmendimin tim. E qarë, duhet bëjë bunë tabelet, mirë gja. Shofer duhet një kufizim shpejtësie, qarë. Të kuptoj, mirë dashur, bërë mirë që e the. Paktën për ata që thonë që dëgjojnë. Inshallah do zoti çonë ju në gazetar ta shohin në mëngjes këto. Po s'të bëj jo gazetar. Okej. Po të shohën po. Mirë më valla. Mirë dashur. Ka ora minuta aty asnjë lloj tabele. E qartë. Falenderoj shumë i dashur për këtë që na the. Faleminderit edhe juve. Qrofsh, gjithë të mia. Telefonata i mëngjesi. Mëngjes telefonata. Ku është po? Thirrja fundit, telefonata me mëngjesi. Ai go. Mirë, në rego, aman me këtë mikrofonit me më shurduat. Jemi në Vlorë, figura? Bonjono, Aldo, bonjono, këtë nga Monte Carlo e Vlorë. Sot li qeni andeja, mirë dhe? E, si Lugan e Zvistrë, si Lugan e Zvistrë. Lërë, nami e Zvistrë. Zbojt, mo? Ke qef të putes një zhytje, Aldo, me masë në dedë për të kapën në një oktapod. Po pëse se bënë? Pëse nuk e bënë? Po pëse mos ta bëjmë? Kur të marim ato maskat e mjetët e duar dhe ta bëjmë? Edhe bukra është gjedhe nga ato mbulesat e celularit? Edhe bëjmë live. Po, të fune mi brënda. E mo. Që bëhet? Se ke keq mua betin ti. Po, sigurisht që kam keq. Që bëhet? I faldo Dora Zvirë, si që shikon e vetë shumë mirë, dhe mjaft e motivuar për të kaluar një fundjavë të shkëtyshme. Aha. Asi gjithë java është kaluar në punë. Aha. Dhe me zhurma dhe me fashtë të temi gjithashtu. O, që që ka pas? Po thashe të temi për të për t'i dhijet ku shërimi të për në lokal të me të me lafës e si sa me punë. Po qa diskutojnë njerëzit, qa thonë? Po më të për diskutimet janë për bolierët në ujë që janë qarë, se ndë njerë vinë dhe ujë me presion dhe nuk e përbalonë do të... Ndërkoj që ankojnë dhe për televizionet, për politikën që japin shumë. Se më të për sa janë dhe preferuar të shikojnë të renovela që sa të politikë. E doro bjenë qikë politikës dhe posë mojë e politikë që taj nuk ka bukë, nuk e zëgjumi. Pa diskutim. Ndërkoj që kemi dhe lajmë interesante në Vlora. Jebi. Në Vlorë ka filluar kampionati i qitësit më të mirë të plerave nga balkoni. Oh? Po, një familje e cila e bënte punime në shpinë e saj, e cila ishte jetonte në katin e 7. Përton të që ditëson të qesën e mbeturina në kosh, por e ishte direkt nga katin 7 e në kosh. Me një shonë, e? Po, qëta ere qitësi nuk ka pasu shënjesën, se në vënd të veni mbeturina direkt e në kosh, kam përfuar në direkt
në makinë, në një makinë që po kalonte poshtë pallatit. Po, po. Shoferi është trembur mjaft, ndërsa ka humbur dhe kontrolli i makinës, duke ia futur një shtyllë tensioni aty afër. S'ka faj shkreti. Për fatë mirë nuk pati dëme në njerëz, po thjesht te makina, ndërkohë që fajtori është në kërkim nga policia, se ishte kati pallati në 8 kate. E çka, sa i thon vërtet vi nga qielli. Mam, rrugë nga qielli. Tjetër? Një sherë ka ndodhur bie në një lokal midis disa grave dhe një kamarieri. Në Vlorë është çuditshme. Është çuditshme. Shkaku ka qenë kafeja që pinin gratë e lokalit. Pasi një prej zonjave nuk e merrte dot kafe në lokal, pasi nuk kishte lekë dhe e merrte nga shtëpia. Dhe mos të humbur shoqërinë, ulej me shoqjet e saj, ulej në lokal. Po kjo këtë detyrim e përsërisë disa herë. Po ç'është kjo mohabet? Po, në kohë ngrihet kamarieri, me mendjen se ishte pronari, kishte të tjerë pronar, ti e bosh. E vetë i thot grave, lutem shumë çoni çik na tavolina se nuk do të merrni më kafën e vetë ose bieni këtu. Po, po do. Do ka figuruar dhe ka filluar konflikti midis grave dhe kamarierit, na ka lënë pronari, jo më ka thënë ti pronari. Jo çaj ti çaj amun. Po, në fund pastaj e dëgjoi këtë debat e dëgjoi dhe pronari që ishte pranishëm dhe i kërkoi ndjes grave që duke thënë që të rrini ta vazhdoni ta pini kafen se janë 20 tavolina dhe një tavolinë s'u bë çameti. Kërkoi që kamarieri kërkoi të marrë azil politik në Gjermani pasi nuk kishte më punë në vendin e kamarierit. Është ide e bukur, mos e shoh më këtu. Tamam. Ti ke të ardhe, po ke talent. E kuptoj. Tjetër gjë shoku? Procesi mësimor para universitar në Vlorë Aldo më në fund mund të cilësoj zyrtarisht i kompletuar. Hajde urime. Faleminderit. Pasi dy javë të gjithë shkollat e mesme, në fakt ndosje shkollat e mesme venin në shkollë si analist me duan në xhep dhe me çanta bosh. O të keqja. Ndërsa tani që erdhën regjistrat janë detyruar të vënë seriozisht me çanta dhe të mësojnë. Objektivi aktimor i Vlorës është ato që të ndjerim rreth 5 deri në 6 ministra në të ardhmen dhe 3-4 ose 7-3 ose 4-5 presidenta dhe kryeministra nga Vlora. Po të ndjerim, pse mos të ndjerim? Pse mos të ndjerim? Kush i pengon në fundit? Tamam. Gjithë ky det. Ato tuaj. Tjetër ke? Po, kemi ura mi folit e finalistën përpara Vlorë me qytete e tjera të Shqipërisë, Aldo rrezikon të bie. Pasi këmbët e saj janë të kërcura tashmë dhe të gjitha makinat që të gjitha makinat që kalojnë në atë zonë ja shkelin me shpejtësi se kanë hall se mos i zë ura në vete. Po, frika më e madhe është kur janë rreshtet më të rëmbyeshme në Vlorë. Pasi ajo urë tashmë është komplet e degraduar dhe frika për të rënë është në moment. E kuptova. Po më? Ndërkohë Aldo, vazhdojnë problemet me kafshët e egra më saktë në qendër. Tashme qëndë nuk i kemi më bulevardin kryesor, po i kemi transferuar, i kemi qua në rrugën transbalkanike. Oh, Samir, i pas një bëjmë me ngritja? Po, me ngritja në detyrë. Pje, statistisht, 3-4 ciklistë që të pokalojnë e bicikletë që kjo rrugë, janë sulur, janë ngatmuar nga kjo tuk qëndës, i cilë të ishin në rreth 10-15 qëndë. Dhe bukra ishe se asni nuk ishe pronarë. Vetëm i sedisin njërës nga rruga, shku, ajde këtu, në dëndë për t'i gënyër. Dhe janë bërë shumë problematik, pasi janë qenë të pavaksinuar. Kjo është me e keqja. O, kjo është e rezikshme, ma dja. Shumë e rezikshme. Qita t'i bësh. Tjetër, kemi ma? Dhe ko kam figuar dhe parkime dysh sërishku në Vlorë. Urime. Ma beti e se tani parkime dysh duken si diçka normale. Pa. Për shkak të rrugës cila është ngushtuar dhe normalisht prindit do të afrojnë fëmijën në kopësht. Dhe kjo ka bërë që të pengohet për në 2 orë, të pengohet rrugën makinave në rrugë. E kuptova. Dhe policia si sa të bëjë sepse vetë janë e prindra ta dhe e kuptojnë. Në rregull. Ja ta thyem një qikë shokë, ta thyem pak. Për ta mbyllë figurë tani? Po të erdoj që kontrabanda e qumë si të lopët është biznesi më i sukseshëm për momentin në Vlorë. Kështu në furgona të shumë vinë nga Vlora ose dhe me gomerë, vinë në fshatrat e Vlorës për të dhënë qumë që në gjithë që ta e vlonjat, por e bukra është se nuk dhjetë se shfarloj qumë që është kujtë. Po pra, që kontroluara, hajde me në vesh. I pa kontroluar fare, ju në për familjet vlonjate të cilët e majtë... Kanë besim në tradita. Po në tradita, për qumë është të fresë. E bukra është që duhet ta kesh mirë me fshataj që të ta sjelli qumë që të mirë, që ta sjelli në dritare pa u lodhur fare. Ti e di cilë janë këto punë. E di, më e di. Tjetër? Ndërkohë që një grua me një burr janë zënë me njëri tjetrin. Pse më shoku? Për shkak se gruaja kishte filluar të pinte shumë alkool. Jo, re. Nuk ishte burri, por ishte gruaja në këtë rast. Sa kështë bërë shoqëri e saj, e vazhdueshme e cila dilte çdo ditë me shoqet e punës,
mbas përfundimit të punës, shkonin të pinin kafe dhe nga një kafe kalonin dhe nga një tek era ti. Jeto jet. Jeto jet. Burja kuptoi që gruaja i vinte gjithmonë e qeshur dhe lumtur sepse gjithmonë kur ikte nga ikte e mërzitur dhe një ditë i thotë, "Po pse vin kështu kaq kaq i lumtur?" Po ja tha, "Pina një gotë raki me shokët." Raki, tha e, ja ta tregoj u raki një dha, një të mbilur dhe, një të mbilur, vët derës, jo asaj. Jo, ore. Derës, o si vjo asaj e ndori jashtë, në spi e fare. E mi kjo minë që ka pas pje me të qeshme? Po normale, tani, ne mi vlonjas, që ta kemi me në të rau. Sigurisht, sigurisht. Kemë më? To kisha për gjithësi. Oke, të lumë shinduar, në mahni dhe. Falim deri. O vazhdojnë e prenotimin, dashumi, që në 2.47.25 dhe njëkosisht më staroni dhe mesaje tuaja në 067-22-22-22 exakte orash, po shko në 22 minuta, 7-22. Jemi në Gjirokastër, zemra mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Aldo, mirë mëngjesi. Që bëhet mi? Mirë, mirë, shumë mirë, shumë mirë ditë në sot me këtu në qytet në Gjirokastërës. Pa do tjetë shumë e bukur edhe sot, me tjelë, duke qënë se ajo mjegla mëngjesi të largohet, se në tjelë në pasë. Ndërkosh, sa i takonon në lajmeve interesante këte nga qyteti jon, ka të pojnë e fakt një lajmë jo horti mirë për një njëmë ditë vjeqarë. A i ka qënë në moment duke luajtu me bicikletë në një vend të papërshtatshëm dhe ka përfunduar në një makinë, për fatë mirë jo të rotat e makinës, por a i ka mundur që të shmanget të temi këshu, duke mos përsua lëndimet më ta. Kjo përshkak sepse pothuaj se në gjithë pjesën e Gjirokastrës është shumë vështirë që gjesh një vend të përshtatshëm për fëmijët që të mund të qosh edhe të luajnë, ta edhe detyrohen që të luajnë dhe të rrezikojnë jetën e tyre duke luajtur ato një orë apo dy që dalin jashtë. Fjala më e shkret, po pastaj? Po, pastaj tjetër gjë është se tregtimi i shumshtit në ambientet të hapura që vazhdon të mbetet si një problem shqetësues në qytetin e Gjirokastrës, ka sjellur edhe reagimin e parë i patjon nga ndonjë institucion, por reagimin e parë nga konsumatorët, të cilët kanë filluar të mos e dëshirojnë më një gjë të tillë. Po mirë shumë. Preferojnë. Dhe një herë të lutem? Shumë mirë. Po. Duke kërkuar që këta tregtarë do të thonë të vihet një vend i posaçëm ku mund të tregtojnë në Gulmetin, sepse përveç shumshit aty mund të kesh edhe vez, edhe djath, edhe gjiz. Do të thonë gjërat e Gulmetit mund të gjesh fare mirë në anë të trotuarit që aty përshesin edhe tregtarët e fruta perimeve, të cilët për fat keq, se nuk kanë se ku shkojnë, zaptojnë një pjesë të trotuarit. Çka kemi tjetër? Pastaj tjetër gjë është se dy turistë nga Holanda kanë vizituar qytetin e Gjirokastrës dhe kanë dëshiruar. Kanë dëshiruar që të shkojnë në qytetin bregdetar të Sarandës, por me autostopin që ata kanë bërë nuk kanë shkuar destinacionin e duhur. Çe? Dhe kanë përfunduar në Kakavje, në pikën kryetare të Kakavjes. U të zinj. Po pse kështu? Po, sepse ata nuk arrinin dot që të sqaronin, ndoshta edhe shoferi që i ka marrë në automjetin e tij nuk është marrë vesh fare me personat dhe kanë përfunduar aty ku kishte destinacionin shoferi, pra në Kakavje dhe jo në Sarandë. Çfarë bën pastaj? Ça bën? Pastaj sërish autostop për të kthyer pas dhe për të shkuar sepse ta turistët janë vërtet se interesant në një moment, duan shkojnë diku, shkojnë edhe me autostop, madje edhe me bicikleta që ata mund t'i marrin me qira në qytet. Ti vetë për shumë porasitës që t'bëjnë autostop në Lona, beja, s'ta mba? Varet. E shem në pëtyr njërë, qa është? Okej. Daloj njërë e pyës, se kupto? Apo po në Lona e ongre? Po ndaj lobe ëmbre. Daloj njëre pyës, pastaj në qofë se nuk është shumë largë, e kupton, i them po mirë, hajtë. Po mos me një spanjor, mëj. Në fakt, nuk është se i njëjmë turistit gjithë. Po nëse, e marrë vështë. Daloj të holandezit, se si janë ata. Tjetër kemi? Jo, nuk është se kam marrë në njërë këshu. Jam të nduar disa erë të marrë në një njëri që më ka ardhur keq, por nuk e kam bërë. Këtë më e betë lesh, shpë duhet mua. Kam parë të filma të tuaj që ofullore. Dhe ato filma që kam parë nuk kanë qënë me fund të mira ndo. Po normal, që pa pasaj. Po, pasaj tjetër gjë është se banorët të cilët janë akomoduar le temi ose jetojnë prej disa kohësh në rrugën nacional dhe kryesisht tek pjesa aty ku janë edhe përgona që shkojnë në komunat ndryshme të qarkut,
e kanë të pamundur sigurisht që në periudhën e beharit ata nuk është janë ankuar, edhe në këto momente nuk është janë ankuar, por me njëri tjetrin ata ankohen dhe thonë që është e pamundur të jetohet këtu, duke qenë se edhe lumi është tharë ose proi, ai që është pamundur edhe larjen e bislyqeve apo kanalit të njohur tashmë nga gjithë, një kanal i cili përballon fryrat e gjithë shtetit, fryrat e zeza të gjithë shtetit, një çështje që është mjaft problem dhe sigurisht të nord të parë të mëngjesit apo në momentet që të bie darkë. Të kuptova, të kuptova, të kuptova. Tjetër kemi zemra? A ka shumë të alta. Lion Thai këto ishi, mi lumëshinduar, lumëshinduar. Mirë, me telefonatën mi mëngjesi. Mirë mëngjes, alo, të jeni. Mirë si jeni ju, mirë? Mirë, falemirë. Shqyqyre, zot. Kush jeni? Dua të flasë një qikë për temën. Jo, të e folë, për kush jeti? Razia. Razia, po Razia, po të digjoj. Po. Babaj i thoshte gjithmonë kështu. Ha. Mos u bëj kur, thoshte plak në shpinë e botës. Një. Një shtatë. Në fjallë, ha bukën të ndë, thoshte mos ha bukën e botës, kur i mban tjetëri në gojë, dhe i mban gjinaj, thoshte mbi shpatua. E treta, e dhëna e botës është guri mbas kokës. Kishte kjo dhe njërë? E dhëna e botës, kur t'jep diçka bota, është guri mbas kokës. Që do me thënë? Do me thënë që duhet të punosh me djerët, që të hash, ose atë që të takon. Kur të është, mos e prano gjënë e botës. Se ke guri mbas kokës. Do me thënë, po mos prano dhurata, kjo është ideja? Dhurata është do gjëje që mund të afroj për shumë njëri. A, të mora, të mora. Edhe kur e mbaja për shumë fjallën e babaj gjithmonë në vesh, edhe asin t'i shka më të vogël nuk prenoja për shumë nga njërëzit, kur. Së kur dhe 100 lekshe për shumë. Pa, mi ma, okej. Dhe që nëse të kam falur. Jo, më që i lekshe falë njëri, zanë, po, nese. Po, hajde t'i bi fjalla. Lapi që i bje, mine ka. Edhe gjithmonë jep të fjalë të mençura. Okej. Falenderoj shumë dashur për telefonat. Gjithëmia, gjithëmia. Telefonata i mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Dita nga Tirana. Kush? Dita nga Tirana. Ah, Dita Hami. Urdhëroj dashur. Mirë, mirë, faleminderit, faleminderit. Po njohje, mora. Po, ku do të njohësh? Do një që të jetë deri në moshën 50 vjeç. A kene e emër? Jo, një. Nuk e emër, a? Jo. Në kuptoha, mire, dita, do presësh atë, që atë e mundi? Një. Oke, rovë që nga more, dashur. Tjetër, që kemi qëna? Oke. Jemi me figurën e fjeri, djalo? Në mëngjesi, alo, në mëngjesi. Ku jemi, në lokale? Po, mi në lokale, sepse nuk kemi internet lartë e studio. A, po ti s'ke vetë, s'ke bërë oferte, po? Po, më parë oferta tje të një shire, dhe me thënë dyqanët zakonisht apën të edhe gjusë njën të të rinë përshjeve edhe. E me kumbaroj dje, robi menë qik masa burë? Po, masa. Tani që ti bëjmë burë? Tani mirë është punoj linku atje, po... Nuk ka linkë më, do ishin linqet. A, do ishin linqet. Po, do ishin se të shargjojmë kote? Mi e shoku, shqipë mos atë linqik me jashtë atë shumë në ikshu. Në i pami nga jashtë. Mirë? Okay. A, dhe sukses në jetë edhe më gjërë. Mrekulli fare, mirë. Shme telefratën më mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishti? Po, ma e Benin nga Tirana. Po, Benin, si jeti, mirë? Mirë, pa ju sjeni. Faleminderit, Benin, orë të rojtë ashur. Unë bërë për një njënje. A, more për njënje, unë thasë se more për temën. Ja. Okej, okay. Hama, Benin, këtë do të njënje pështi? Kush dalë? Po ti do thuash një që për veten, apo që do? Ne punojmë. Po edhe ne punojmë. Përda? Edhe ne punojmë, thëmë. Po në thuj një që për veten tënde. Qa të temë? Unë qëfë se s'ke lërë, qëfë s'ke që të thuash lërë, pa problem. Jena mosha 21 vjeç. Jena mosha, po. Edhe kam të drejtën që... Po hama? Këtë ditëm arrim punojmë. Po qa punë e bënë? Po punë e qa tërë dhe kam të drejtën
kisha dëshirë që të bëja një njoja. Dakor, dakor, dhe më thua emrin, këtë do të njohësh vëlla. Kush dali? Kush dali? Po. Okej, okay, mirë, po do rinjë, po të themi atë. Andere. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Mirë, telefonata, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni, nga Prishti? Ledina nga Fier. Ledina, si dukesh ti? Mirë, si jeti. Për bukuri, punë si ke dashur? Mirë, jo mirë andaj. Shumë, shumë mirë. Urdhëro. Kërkoj një njohje. Po, këdo? Po, s'kam në një emër, po. A, si problem, mos u shqetëso. Kur do që ta kesh emrin, ne këtu jemi. Dua të jetë largë, jashtë shtetit. Aha, po sa largë? O Itali. Aha. Në tutje. Më tutje Italis. Kam dy fëmi. A, ke dy fëmi. Po që ka ndodhë me ty, mi zemra? Varë, vorë më ka vdeku. Aha. Kusht jetë me një njërë mirë. Okej. Okay. Si një, unë nuk e si një, po që po doli mirë, po doli që ato vlajës. Mirë, zemra, rovë që në more, rovë që në more. Mirë, vazhdo një prenotimin miq në 247-825. Jemi në fjerë, ha figura! Hamo! Po figurë? Alo! Ha, dhe gjona për jo? Vjen pak seri, vjen pak seri shumë largë. Largë, po largë imi, ti në fjerë në Tiranë. Largë jashtë që. Sigurisht, sigurisht, me shpari ishte audio pak më mirë, dhe thënë gjoj më qartë. Nese, në thishme dhe gjojmë ty njerë, ha? Që do në thuash? Atëre, kemi disa gjëra të çuditshme. Jepi vllaj, ha. Disa gjëra më shumë komike do thoya unë se sa çuditshme. Ha. Një baba tek po vinte në gjumë fëmijën e tij, babai vën gjumë fëmijën, po. Po sigurisht sepse kur e jam aka angazhimi për shembull dashun punë apo. Aha. Edhe po babai, po. Ndodh që vjen në shtëpi fëmia për shembull nga tjerë dhe merr babai, s'është. Po, e qartë, s'është gjë, po. Mhm. Edhe tek po vinte fëmijën e tij në gjumë, ai atë kishte zënë vetë gjumi dhe pas 20 minutave që vjen nëna në shtëpi, i gjen dy gjumë. Shikon që fëmia ishte duke luajtur dhe duke bërë ato rrëmuat se fëmijë që ishte edhe babai kishte zënë gjumi. Shlovi shkreti, s'ka faj. E kush është pjesa komike këtu? Po da? E cila është pjesa komike në gjithë histori? Pjesa komike në gjithë histori është fakti që babai duhet vinte fëmijën në gjumë, jo të fillojë vetë. Në rregull, s'po shkoj mendja për këtë. Okej, tjetër gjë? Tjetër gjë alto kemi Hamo. Kemi 23 i cili kur vinte nga qyteti i Thirrit, vinte për në qytetin e Patosit me Urban. Ai kishte marrë disa shpend në autobus dhe aty krijoi një situatë jo të kënaqshme, pasi shpendët kanë atë aromën e tyre, duhet transportuar me gjëra të posaçme, me arka. Po, sigurisht. Me një kamion apo. A mund të jeni fjalën më vurtoj tamam, aha. Kjo ka krijuar një debat me pasagerët, pasi ka thënë sotrisi se ti nuk mund të bësh këtë gjë, pasi ka fëmijë, ka smur, ka edhe Sigurisht. Ka probleme me astmën. Dhe sotria domethënë i irrituar ka shprehur se unë me çfarë të çoj, unë këtë mundsi kam, si gjithë tjerë të edhe unë. E kështu pak që ka kapur pak sa me faturinën. Të kuptoj. Dhe nuk e kanë lënë, domethënë që ti po. Pa më mbaroi fjalën më burr, mbaroi, mos ke frikë. Ha, po mbaroa më burr. Ah, në rregull. Telefonata më ngjesi. Kush jeni nga Prishti? Në Bashkimin nga Tirana. Po Bashkim Urdhro. Mora për të vonë të morë parë, sipas jashtë. Ah, po. Ja foli Urdhro. Po. Në ngjesh sigurisht. Ne jemi ju. Në fundet. Jam bashkimi nga Tirana. 50. Po. Sa të një njërë që që këtë shqirë. Ngrinë që zërën e bashkim, se o bashkim ngrinë zërën se nuk dëgjohesh. Po, ne Hitler Ligë edhe Ligë Tërqet. Në Tirana për nëjë. Nga i një mërgjë? Mërgjë këtë nga Tirana, nga Kashari. Kasharës? I se juaj e mashmurë. Të më qeni mërtu për nusë e ka 50 të këpëtet, të mi vajzë 4 vjetë e më një në të nusës. Mhm. Ja. Hami. Falem dherit. Në që të më thëmë? Falem dherit. Mirë, shpirti, mirë, si të dush.
si dush ne halusin. Ecim neve ecim, 247-825, ora exakte është 10:00, 8:10. Mirë mrekullime, telefonata në mëngjesi. Alo, mi mbjes aldo. Kushini nga pjesë ju? Unë jë Martani nga Tirana. Tani si u gjerë vla, mirë ti? Mirë ti. Shëndetin si ma ke? Po, mirë. Shëgjur. A më tani? Më shumë të nërë, më të mërë për një njohje. A, mërë për njohje ti? Po, se dhja. 57 vjetë. Se e më? 57. 57, po? Gruja më ka vdekur për me një aksident. Mhm. Kam jetë 4 vjetë që jetë e vetëm. Mhm. Me punë të një jam, me shpia di kam, dhe duhe e njëri. Njëri konkret nuk kam, po kush mund të njohë. E qarë, kur thua kam punë të mirë, qa punë e bëndi vla? Unë jam administrator një firmë. Ah, oke. E mirë se, hargjon shumis e kohës të firma, apo jo? Por do? Hargjon shumis e kohës të firma, them? Po, mirë, që do bëjmë. Se t'jesh administrator është, do të t'jesh non-stop atje? E, po, mirë, punojnë, që do bëjmë. Jo, që do bëjmë, shqyqy që punojnë? Shqyqy ke punë, da. Po, që do bëjmë, jo. Jo, mirë. Kjo se është një interesuar. Mirë, në regu. Në regu, nëse ka, pa tjetar. Telefonata e mëngjesi. Mëngjes, Aldo. Kush Qa të rësuar për në një lidhje? Nuk kemi lidhje, nuk kemi lidhje në këtë emision. Si, nuk kemi lidhje në këtë emision. Telefonata në mëngjesi. Mëngjes, telefonata. Mëngjesi. Ku sheni nga pristi? Adi nga Fieri. Adi nga Fieri, adi si u këtë beti vla, mirje? Mirë, urime për emision. Rovë, si dashur. Të marë për një njoje. Punoj shoferu. Më ka të përgjoja. Ti qmosh kjo, adi? Në fjerën, nuk kam në një emë. Jo, në të shmo shkethem. 53 vjeqë. 53, po? O, kushtë më të gjojtë. Ja me ekonomin time, me të tëra gjera. Jëtë e i vetëm. Të kuptova. Ka dhe kuptoja. Më fe. Mirë, nëse ka në një emë, për se di. Po, nëse ka në një emë, dhe shë interesur. Të lutem, të lutem, të lutem. Me telefonatë në mëngjesi. Kush jeni nga pristi? Hasoni, nga kombinati. Edhe një, një pak zërin të lutëm, dhe një remrin? Hasoni, nga kombinati. Foni, nga kombinati? Po. Foni, si dukesh? Ajde me një shumë mirë. Shqyqyr, shqyqyr, urdhërej dashur. Ishi një për asoni që të të shqyqyr për pare, për sajnë që nuk e në gjohë vëtje, sa të dole një sa jeti të të parin. Po, më thuj e emrin se ka marrë disa? Po, o të kapën një, po. Jo se jeti për dollin një, se jeti dhe të njëftojnë. Tuar, po, më thuj emrin. Kudra? Më thuj emrin e zonjës, kush që? Po, para folësit që du folën të shi ishte. Se ma e mën tako, sepse e kemi fundë të sisteme emrë, shu që hajtë se gjendot, sigur e tani të mari. E, një po interesu, të mari. Po, më të mari prapë, nështë në mërë prapë, dhe regullë, rovë që dashë, të falenërojë shumë për telefonatën dhe për interesimin. Me telefonatën mi mëgjesi, urinim pak atë mikrofonin. Mi mëgjesi telefonata. Kare visur, mirë. Mirë, me telefonatën mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Ku qeni nga pristi? Jam i lini nga Pogradeci. Ku qe mu, i liri? Po, nga Pogradeci. I liri, si duke është i mirje? Mirë. Urdoj, dashur. Dëshiroj ardu të për një lidhje serioze. O, nuk bëjmë lidhje në emisione, dhe kjerën ka vim. Një njofja, atëre. Njofja, po ti qa moshe ke? 20. 20 vjeç. Aha. Jetoj dhe punoj në Greqi. Po s'ke gjetë një ande, ha, mo? Ande kërkoj në ardo jo për lidhje serioze, vetëm për basketit. Po mirë, sa të keqe ka? Ka në një të keqe? Unë duat kryoj lidhje serioze, vla, nuk duat tjetë 5 ditë me mua dhe ti që në vend tjetër, pan. E kuptova, e kuptova. Po ke në jemër që kërkon? Jo. Okej, okay, mirë. Një qofë dëgjon do njëra dhe... Dakor, dakor, ti dëgjoj programin, dhe nëse ka në një këshu, në një person që intereson, në thuaj, të ti dhe mirë. Okej. Okay. A, dhe vla, gjithë të mirë. Telefonata mi mëgjesi. A, do. Mi mëgjesi. Mi mëgjesi, përshëndetje. Përshëndetje, ku shenë juve? Kasemi nga Elbasani. Kasem, si duke shti? Po mirë. Shëndetje, si ma ke? Sa po ka marrë pensionin e parë. Aha, urime, dashur. Ka dy vite që më ka ndrru jetë të shorpja. Aha. E thash,
ta provojmë një herë, po kërkoj një ofsë, në rast se na ndjon njëri, nuk kam emër. Nuk e emër. Pra mosha është 65-66, më sa kam marrë pension e parë. Aha. Kam punuar në administratë në Bosan. Aha. Pas mbase na ndjon njëri. Ndoshta. Me kismet, inshallah bëhet. Po, po. Inshallah gjithmonë. Mirë dashur, të ndërën shumë për telefonatën. Të urojë gjithë seminar. Shëndet, dhe mërim në Engjë në Koqë. Engjë me... Mërë mëngjës t'jallë do, mërë mëngjës t'i gjithë nga që dhe rikonë. Ua, të më qënë ke hapur sot me Engjë? E, po e premë të sot. Dhe kështë i kundi me? Premë të vete a me nga po gradesi se kam dita për ofi për të ma. Po më këtë do veç me? Marim mollë dhe gështej me makinën time. Aha, do marrë gështej nga the? Po. U, Sami, haj shalat e pronë në i gjë. Po sigurisht. Ajde, Engjë. Po vete do veç me? Po vete do vete, se Miki nuk e marrë dosë me vete, do më thënë qënushit. Hajde, po në me... Kam druar dhe makinën, kam marrë një makinë tjetër. Qa thuti më? Po, se me atë bëm aksidentu bëm top. Kume, kur t'i gjohë? Edhe, po, nuk të kam tërguar, po t'i dy jakë që kisha bërë aksidentu, po të i pasë kaluar, i pasë kaluar dhe shtatat, e? Po, po, i kemë kaluar. Po, që e rëndësishme është që jam mire dhe kam marrë një makinë të mbarë. Po, si ndodhi me Engjë, si ndodhi? Ndodhi, po bin të shi, ishte ora një 7 mbrëmje, të nga kontrolin. Para dy javës ka qenë shi? Po, në datën 4. Me 4, a? Po. Po, si humbi kontrolin? Humbi kontrolin makinës, nuk e di, po makina patatinka ishte, nuk ishte një makina më bërë. Aha. Dhe kështu që... Këmë tonë pa të syve dhe në faqën, po që përdora shumë kremra, tani nuk kam asin të. Dhe gjo, po kujtje re me këmorën qafë? Me kushuririn tim të gjithë. Jere kushuririt? Po. Po pua, e fortje, po si? Po nuk i dita, një rastësia ashtu më ndodhë. Nuk të mora vesh, am the edhe një? Rastësia ashtu më ndodhë, do me thënë, unë përtuja për në shtëpia i po zbrisa. Aha. A dhe u bë aksidenti. Me kushuririn, pike e zezë. Po. Aha. Dhe tani që... Bë tani, që ko pa bërë, pa. Oke, Engjë? Po. Në regullat e bërë, kujdes kërëcën, moj? Sigurisht, tani du dhe kemë shumë kujdes. Kishe pirë gjabë, ja? Jo, nuk kisha pirë gjabë. E të me është, pu. Asi e në finë të mbalë. Si ndodhe keqa me kërë. Po njerë më ka marrë mali të pi, do me thënë. Kute më sot, po s'ke me këtë pi, shpa mirë. Sigurisht që s'ka me këtë pi, po erë dhe ti do pi mbashë. Jo, me zimrat, s'ku pi më. E para, e dyta, isha da gjene në shok me Engjë? Shpet. Po nga ura, nuk të qëtë. Korba ti. Telefonata më njësi. Më njësi. Kushinin nga pristi? Nga me Elio nga Durrësi, 26 vjeqë. Elio nga? Nga Durrësi. Po, 26 vjeqë, o? 26. A, 26, po. Po, Elio? E, për një njërë, doja, po. Po, këdo, po mirë? Jam, po mjo, doja të bërë një prezentim, që ja jam 26 vjeqë, po nëjë në... Shumë e inxinjerë, shumë... Se këptova? Dhe tini? Përse ashtë në njëra interesuar... Aha... Kontakte... Mi, Mëjlën, qërë se ka në një, dhe temi, mire? Gjithat mirat e kam... A, dhe rosh, dhe, të farinërëj shumë. Engjë, që lejme, shumë nga korë qame? Lejme parë ka të bëme një qështë në fakt, po bërë një kanë që vite martesi, vajt i djali nga 19 vjetë, mirë po gruaja speshit është që lere elektron të lirë djalin, mos të ngutë, mos të të kërkoj dhe shumë logari, mos të lejo do me thënë të të thotë babaj që ku do vesh me këtë dalës, dhe mamaja ishtë ajo që e mbron dhe gjithë mund djali, edhe të lori grindja në familje, dërsa i dam divorcin me njëri tjetri, dhe tojnë në një banes, por janë darë banesat të ndryshme dhe krevatet të ndryshme. Mos është një shërë që momentalmi që mbaronë? Po të ishte momental, do vinte gjithë tisi nga Greqia për të organizuar këtë ndalje dhe gjërat me rrasë. Se undan me letra? Me dokumenta, undan, për deri sa undan e dhe banesat. Wow. Për të zotit. Po djallit zbonë? Djallit ani nge nga baba, nge nga jo, më të slumë të është adolescentës. Po, është rehat ani, e qartë. është rehat për këtë pjesë. Tjetër, apo prit, vjetin një sekundë, telefonata një gjesi. Mi mëgjesi, telefonata? Mi mëgjesi. Kushini nga Pristin? Shkëllqimi nga Tirana, ja. Qimo, që bëshme? Mi qabonit, si këtë. Mi, si u këtë dhe ti?
Mirë, a ka mundësi ta bëjmë një përshëndetje? Jo, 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 nuk ka asnjë shansi dhe mundësi. Enxhi, tjetër gjë po thoja? Tjetër gjë po thoja për sa i përket një nuse, në fakt kjo nusja ishte 47 vjeçë dhe vjerën e kishte rreth 77 vjeçë. Ishte mbajtur mirë në fjalë, një profesor që sillte grindje në familje si pas nuses së fjalë. Deri sa kjo një dyja merë të robat, ja bënd të botaldo dhe dërgon të tesimijet e tjerë, deri sa kjo situatë është agravuar, të duke i të nuses, po mba e vjenë në shtëpi në këndin ku i takos, të t'japim divorcin me i qerë. Kjo situatë do me të në zbërë alarmante, deri sa nusja është bindur që vjera duhet të shëndroj në shtëpi, e jo të shëndroj tesimijet e tjerë, pasë kishin grindje në familje. Gjithka tjetër ka të bëj me një djalë, në fakt këtë djalë i shpesh e gjenjente vajzën, duke i thënë që unë do të marrë për grua, do të krijoj një familje me ty. Derisa ai mori pasaportën greke dhe u largua për në Angli, vajza prit djalin, por që djali nuk ju kthye asnjë, edhe vajza ka vendosur të lidhet me shokun e ngushtë të djalit këtu në Kosovë, duke bërë edhe një foto, duke hedhur dhe në rrjetet sociale. Mirë, po djali nuk është e ka pritur mirë këtë pjesë, sepse nuk i vjen mirë tani që e ka lënë këtë shoqen e vet, se e ka marrë shoku i vet. Wo, historira, a? Shumë historira ka. Tjetër, Enxhi? Diçka tjetër ka të bëjë me bluzat e bardha, Aldo, në fakt në qoftë se shkon për të vizituar një pacient të shtruar me ditë apo me javë, shumë mirë mund të marrësh vesh kush ndahet nga jeta, kush martohet, kush fejohet. Po pse si merr vesh? Merë vesë se këto sanitaret apo infemjeret që bëjnë shumë vite në pitanit. I din gjitha? I din të gjitha, mirë po mje ku thota edhe ne si qydetara apo si vizitor ku shkojmë të akojmë një të afër, nuk duhet t'i lajmërojmë për taj përke ndarjeve nga jeta apo në një smundje, dasma mund t'i tregojmë apo në një gjithim, por i dërime nuk duhet sepse pacientët smuren më keqë. Dhe dhjen kjo situatë do me tërë njësë më ka përqyre fare, momentin që unë e kam bërë si diskutit. E zeza. Sanitaria ta, unë këte fshita, këte laj, po edhe fase femës më përqeri. E koptova. Mirë, vedhëm një sekundë, telebrata e mëgjesi. Mëgjesi, Aldo, përshëndetje. Ku shini nga Prishtin? Adi nga Tirana. Adi? Nga Tirana. Po, Adi? Jam për një njojë, pra atë gosën që s'lja e mërë. Po, ku shi kjo më vla? Vado, ku shi kjo? Pra ishte para 5 folë, ishte para 10 minuta, si shla emre e gosa. Ba, po s'ka mundësi më s'kallon emre, s'ma ne pjus për emre një gjithmonë, po. Më ndosha se keni gju ti, ati? Po, ndofta. Bajta gjithë, tani. E di me di, bajta gjithë, tani, mërëta. A, ma, dhe me pas menjen plak, se... Do dhe nuk ka shanse që mund se pjus për emre. Je pyet të ti për shtëpia, adresa, nuk di çfarë ishte disa. Se di plak, të gënjej. Nesër 28 vjeç jam, po të qesë. Mi mado, rrofshë qosh vllai. Falënderoj shumë ida. Shëndet. Mirë, telefonata më mëngjesi. Mëngjes, Aldo. Kur shini nga Prishti? Nada jam. Nada mi nada, si u këtive të zemër mirje? Falënderit për temën, ka që të bukra, që na jep... Rofi, falënderit, në i okej? Shumë të mjera. Që fila e prindve, ka qënë e pa fundve dhe tani rinë që ti kemi, rinë e i kushoj. Dhe sa ti shkoj ma afër kushoj. Okej, atërë. Po temje nga këto. Tjetëri të respektojnë një herë, ti respektojnë 100 herë. Shus kanë thëmë? Po. Edhe kjo, ashtu është në fakt. Dhe shumë të tjerë, do më kërkoni kur më së jemë na. Ashtë e vërtet 100% sa do doja ka marmali shumë. S'ke faj. Nana e do më shumë fëmijën, dhe sa fëmija nana. Se di, të nuk e di. A i që të labduron në sy, në baskrave, shonë. Falë, të falë Zoti. Ndimo ata që s'kanë, se Zoti do të ndimoj kur më së të keshë. Të kuptova.
E dashur, falenderoj shumë për do të them edhe një, Aldo. Mos i beso botës, se bota nuk të do. Mos i beso Evropës, se Europa shkurë. Në qartë, e kam dëgjuar, e thonë, thonë gjithë të bërë. Edhe kjo është e vërtet, që s'na do njëri. Po të duam njëri tjetrin, ta t'jemi gjallë. Kalofshi mirë. Gjithashtu e dashur, falenderoj edhe ty shumë, shumë, shumë. Gjithëmia, gjithëmia. Mirë. Dhe mbërim aty dhe të paktën bashkimi në fjansë duhet të kishe thënë jo, po të kishe parasysh këta. O me Mercedes, o me Aeroplan. Mi e thashtë zogu? E mendova që djevë. E mendova? Qikur pashtë Macroni, thashtë. Për ty i halgjojni milion dolar. Zogu, që bëjtë? Mirë, alo, mirë, ja koha vazhdojnë të jetë me djevë, nuk për këtëm akoma. Ngrini pak e enki, ngrini pak, ha? Më dëgjon? Po të dëgjoj me zemë, po të kesh nivel tjetër të si e... Po të lune, më të dritë. Ha, mi zogu, ha? Nisë, alo, po thoja që po flisja pak për kohën. Dhe duke qenë se sot është e premte, shumica e njerëzve mbyllin punën dhe lëvizin nga Tirana dhe ose të tjerë mblidhen ato familje për ato darka familjar. Ndërsa të tjerë dalin Aldo dhe një vajzë ka vendosur që mos të kthehet në qytetin e saj ditën e sotme, por të dalin me shoqërinë, meqenëse është e premte, dalin në këto klubet e natës. Më po ka qenë pikërisht jati i vajzës, ai që ka kuptuar pak a shumë sepse nuk do të kthehej vajza. Dhe i ka dhënë asaj ultimatum se nëse nuk kthehej sot në qytet, atëherë ajo mos të shkonte më dhe mos të priste më. Kokër leku i ka thënë ai nga familja, kaq po themi ka thënë fund, gjithsesi ka detyruar vajzën që çon orët e parë të mëngjesit të kthehet në qytetin e saj të lindur. Bravo. Qa të bësh në njëherë duhet ta kërcenosh, shumë që ta mbash pak afër, se nuk e qa bën, nuk e qa bën. Qa t'i bësh? Po thua që ashtu ato që një zotri cili punon të roje në një parkim privat, roje në ate, me sa duke t'ja kështë e futur gjumit për 7 palqefe, dhe ndërkohë që ka qenë pikërisht një djali laqës, a i që vitë të disa pasqyra të makinave, dhe kështu është futur tek parkimi privat pas një loj problemi, dhe ka vjedhur disa pasqyra makinash. Gjë kjo që sigurisht ka acaruar shumë banorët cilët i kishin vendosur makinat aty gjatë me përmendjen me radhë. Mirë, po nuk ka kamera sigurie dhe këto sigurisht që nuk do të gjende, por ka qenë pronari ai që ka detyruar punëtorin. Po. Shumë elegante sot, ha. Oh, faleminderit. Bëj aksion si e premte. Është qartë, qartë. Nesër e kam pushim, unë nuk do vi. Do të dalë sot. Ditë pune. A po tani nuk da bëjmë njerë pushimet? Thuaj ati të presi 10 minuta dhe pas ta kthehesh prapë. Ndërkohë, ti mbaron punën dhe i blen ndonjë për të ngrënë se tani. Do të lësh bar konstante që na mavria. Po sa të shkoj unë, domethënë unë vi në punë, ai bën diçka për të ngrënë, po thua, bëre kush është kënje? Ë? Kush është kënje? A më thash, a s'të se më ke mendë? Unë do dal, nuk vi fare nesër. A s'të se më ke mendë? E fortë. Ejo, se. Mirë zotë. Okej, jemi me telefonatën, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Aldo. Kush jeni nga Fisti? Ose më mirë po them Aldo, Guten Morgen Aldo, Guten Morgen Albania. Nga Gjermania po flet? Po po flas nga Shkodra. Nga Shkodra po. Po më thon drejtën po ata qef me hin gjermanisht me fol me ty dy fjalë të para. Po more. Megjithatë, a dim pse? Se më i thon është respekti veçantë për Gjermaninë. Por duhet të pas respekt për vetin, që me pas respekt tjerë të mëndaj për ne. Kur thua? A është e vërtet kjo apo s'është e vërtet? O, mua shumë rezulton. Varet për Bravo. Atëherë unë duhet bëj një pyetje. Më falni se po njihet se programi juaj mund të jetë diçka tjetër, unë kam 2 vjet që s'kam fol me ty. Po. Mua më djeg sepse është temë ditë dhe është me kap kryt ngrushta, si i thonë. Si shikuar ku është këtu. Ku ne nuk pranojmë vetveten në shtëpinë tonë, nuk e di si këtë ndojmë me na pranu të tjerë. Kena të gjithë ata banorë që unë jam nga Shkodra, e thash, ato e janë në Tiranë, janë prej rrethëve të ndryshme. Mu më rezultojnë se janë shqiptarë të kësaj Shqipërie, janë shtetas të këti shteti dhe ky shtet nuk i njef vjen shqenë më të mëfët. Se kuptova të bëdhe? Pra, kur nuk i njef shteti vetë, shtetasit e vetë, që pretendojmë ne me na njof tjerë? Po që prejtë të themu në një? Ja, qa petë me gjatë. E di pëse, sepse... Unë e kam fanë para 5 vjetëve, ne kena hi në nën diktaturin e ignorancës të intelektuale ose pseudo-intelektualet për në vend shqenë me të përë. Një shambu... Një minutë, një sekundë. Jo, një sekundë tivla. Sepse... Këto janë mua bete që ne i bëjmë në emisionet tjera. Që pun kam... Mirë, atë lutëm, mund të thosh parantes.
Po ti thuaj sa dosh parantez, vlla, dhe nuk është se pyte. Nëse ti mua më jep lajë, faleminderit, jo, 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 me këtë punë. Jo, jo, vlla, jo, të keqen. Atëherë të arrim në diktaturën e ignorancës intelektuale. Çto mbjellësh do korrës, vlla, s'ke ç'i bën. Ajde, shnet ta. Shnet kesh, shnet kesh, shnet kesh. Të keqen, ama një kështu tema se bolli gjejmë 24 orë. Na rini 3 orë hap. Oh, okay. Mirë. Mirë, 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 mirë. E lam të henke, zemra vogël. Po, alo, më po thoja që një zotri dyshonte se bashkëshortja e ti e traktonte. Si dyshonte, kote? Sigurishtë. Si? Kote, dyshonte kote? Po, e shikonte këtë për shumull që sari binde telefoni, kjo vjen në siklete, kështu ashtu. A, për një gjë e pas? Nuk ja kontrolon ka telefonin super sy, normalisht, e shumë nges kulturaj që ti të marrë telefonin e tjetri. Telefoni kontrolon vetëm kur tjetri është në dush, ose po blej gjumë. Duhet t'jesh e vëmendshme për t'i kapur kodin e tjerë. Janë kështu sekrete që s'do i ndaj me të gjithë. E kuptoj, bëj me punë e dua. Nëse po thoja unale që ky zotria dyshonte dhe i ka kërkuar bashkëshortes e tij që ajo të lërë punën pasi sipas tij ata nuk kishin nevojë që ajo të punonte. Sigurisht ajo është bërë shumë keq në atë moment dhe i ka thënë se ajo nuk e lindë punën kurrësi, edhe nëse ajo do ta divorcojë. Më mirë të lë ty se punën. Po, edhe nëse ai do ta divorcionte. Mirë po, bashkëshorti ka thënë që okay, nëse ti nuk e lë punën, atëherë ja ku e ke derën dhe mund të largohesh, pasi mua nuk më pëlqen që bashkëshortja ime të punoj. Gjë kjo që sigurisht ka sjellë një konflikt edhe në familje dhe çiftit, por që kanë zgjedhur më mirë të ndahen, pasi normalisht është më mirë një familje e divorcuar sesa një familje e palumtur dhe me xhelozi apo dyshime, nuk jetojnë me dyshime gjithjetër, kanë përshtypje. Edhe kështu, edhe çifti kanë zgjedhur të divorcohen. Një vajzë Aldo ka vendosur që të jetoj me familjen e saj, ndërkohë që jeton e me një mikesh. Vajza ka vendosur pasi nuk i dilte ekonomia në fund të muaj, pasi ka shpenzime dhe tjetosh vetëm, nuk është ashtë thjeshtë. Mirë për ka qenë pikrisht e oma e vajzës ajo që i ka thënë se ata po e pranoni në shpi, por vetëm me kushtin që ajo dorëzonte të gjithë rrogën në familje, pasi ndryshe ata nuk da pranoni, sepse da ata kishin shpenzime të tyre. Të kuptova. Sigur që vajta një shmosh në më dyshë, por që i bje më lirë këteje. Kuptone, edhe po të ngele të palek, do i marri mami dhe babi në indek. Nështë ashtu i bje që të ngele i palek fare. E qartë, vetëm një sekundë, motra. Telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjes telefonata. Të njëshë jam. Mi mëgjes telefonata? Së përgjigje, të varja. Okej, okay. Enki, je bizemra? Edhe për ta mbyllur të gjithën këtë, po thoha që një vajzë ka shkuar me një minifund shumë të shkurtër në punë. Mirë, po kjo që nuk i ka pëlqyer bashkëshortes së shefit, se ndoshta shefit edhe i ka pëlqyer. Por bashkëshorti i shefit ka parë probleme aty dhe i ka kërkuar vajzës të largohet më një herë. Dhe i ka dhënë edhe paratë e rrogës, domethënë para që sa kjo kishte punuar, si më thon fshirës i bashkëshortit vet. Gjë kjo që ka sjellë një debat në familje pasi shefi sigurisht që i ka thënë gruas që nuk ishte kompetenca për të hequr njerëz nga puna, mirë po këtë do ta kalonte ai se nuk ishte çfarë bënte. Kupton, kur gruaja vjen dhe ta thot atë fjalën e ëmbël te veshi, ti do t'i bindesh se nuk e ngajan ban. Të kuptova. Kështu ka vepruar edhe këtë rast. Je shumë e kthjellës zemra vogël. E di zemër. Me mezi praktikësh, po hajde inshallah shumë i mirë fakan. Unë nesër nuk po vi, po jo do ashtu. Do vi si qingj i vogël, ti çfarë fjala. Mirë. Telefonata mi mëngjesi. Mi mëgjes telefonata. Mi mëgjesi. Kushtë jeni nga pjesti? Florida nga Lushnja. Ha, Florida. Dhe sa të flisja pak edhe për temën edhe për një njoje. Po, fojt për temën njerë, se me njohje aman, se vichëm. E di e lodhën nga njohje, të si ka pasë shumë njohje sot. Po, po. Ha, mi zemër, qatë është për temën? Mi, për temën dhe sa të thoshja që... Po. Klasë për vetë prindrit... Sigurisht. Po e parë që ka marrë me një fjallë, do t'jesh e sinqert. Mos të gënjesh se kur gënjen tjetërin gënjen vetën. Jo, jo, këtë t'ka lënë prindrit, apo jo, këtë t'kanë thanë. Po, kjo është fila, e vërtet. Do t'jesh sinqert, mos të gënjesh. Asë një, do t'a qësh vetën tënde në vëndin e tjetërit, se tani po gënjeve tjetërin ke gënjur vetën, se ka këmë të shkurtra gënjeshtra. Varet. Dhe, po varet, asë një herë nuk kalon më shumë nga 20 ditë. Mund kaloj më shumë, po prap del dhe tregon vetë të shkjerë. Del, s'ka ku të shkoj, s'ka ku të shkoj, e vërtet është. E, tjetra me një fjallë, sa të kesh mund që, do në gjithmonë mirë, mos bëj keq asë një ju, qo vetën tënde në vëndin e tjetrit, mos e shaj, mos e ofendo, një fjallë këto dy këshilla unë i ka marrë dhe i kam të fiksuar në vëndin e tjetrit. Bravo, bravo, ka ngellë diçka. Unë falenderoj shumë e dashur.
Falenderoj shumë. Në të uroj gjithë mirë, telefonata më mëngjesi. Më mëngjes telefonata. Mirë mëngjesi. Kush jeni nga flisni? Flasim nga Durrësi. U pas ke njerëz aty? Po, kemi njerëz. Ah, sa mirë. Si ke emrin? Jam Luana. Po, Luana vetëm ule pak televizorin zemra. Ulen çik televizorin zonj. Zonj. Cila zonjë është aty? Janë kam motrat, më kanë ardhur motrat vizit. Shumë të falja, shumë të falja bëj motrave. Faleminderit. Urdhëroj Luana. Si jeni, mirini? Ne jemi shumë mirë Luana, po ti si je? Mirë, faleminderit. Urdhëroj dashur. Për temën që keni, keni një temë të mirë, po gjërat nuk ndodhin si që duan të gjithë njerëzit. Po sigurisht, ajo dihet e mua bet. Dhe programi motrat e mia e pëlqejnë shumë, se unë nuk jetoj këtu. Dëgjo. Po po, thuaj pak motrave të ulin televizorin, se po na pengojnë. Ulin e televizorit. Hami motra, tani. E kështu që u kënaq shumë motrat e mia. Do t'i bësh shumë falë. Po, për mendimin tim, se unë pak herë u kam dëgjuar dhe u kam parë kur kam ardhur këtu, po shumë program të gjatë keni. Po, me tonë jemi gjatësi e madhe, zemra. Mi shpejt. Dojmë që fola me juve, qofshit mirë. Na ti që rrasë që motrat që ti bëhet qefi. Engji me engji. Shumë shkurt zemra se mi duhet mi gati për lajmet. Jepi. Po, në fakt se dy komshi e mbrëm janë zënë me njëra tjetër, në kjo si shkak i cigareve që kishte nga balkoni, dhe shpesh janë do të rroba dhe i digjeshin me cigare, deri sa kjo situat ka përfunduar në komisariatin e policisë. Mirë, ti na thua vetëm kështu. Po dasma bëhen në korçme. Iq kemi munguar, kemi shumë nges të dasmave, po njerëzit kanë shumë frikë të martohen në këtë kohë. Po të seme? Vetëm këta që vinë nga emigracioni martohen, dhe më të në kushte shumë në qytet nuk ka dasma. Ua, në ka marrë malin për që në dasme? Në ka marrë malin për dasme, dhe mua më ka marrë malin për dasme. Ua, ja, ja. Përsëri jemi në sulet dashëmiq në 2347 dhe njëkohësisht mos harroni mesazhet tuaja në 067 2292222. Jemi me telefonat. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje Aldo. Përshëndetje, kush jeni nga Flisni? Vasili nga Siri, jam unë ka dhëku gruaja, jam vetëm. Po çfarë bëjmë? Doja të bëj një ofertë në Floridë në Alush. Do me Floridën ti? Po. Po folin një provojë. Po hama, Vasil. Halo, përshëndetje. Florida, të gjion ti? Halo, përshëndetje. Hame, Florida, të gjion. Mëngjes. Përshëndetje, mirë, Florida. Falenderit, mirë. Unë jam Vasili, Vasili, në kam dhegu gruja, kam dhe vazhën të martura dhe kam gjelur vetëm. Ke dëshirë të ndërojnë numrat dhe qasën privatisht. Sa moshe keti? Unë janë 57 vjeqë. Florida, pak shpetu në. Jo, jo. Mirë, kur thot jo? Jo, nuk bëhet. Okej, okay. Përqëndërë një pak, pa. Për një regull, Vlora, po ha. Me figurën e Vlorës. Hamo. Përshëndetje nga kusën babaj, Arto. Përshëndetje. Po. Përshëndetje. Dëgjon. Po. Po, po dhe gjatë, e jepi. Sot jemi duke një kohë e pukur këte nga kuzën babaja, duke qeli i pasë edhe i qetë. Ndërkohë një informacional do një aksident kishë ndodhur në rrugën transbalkanike, kur një autobus ishë përplasur me një automjet tjetër, autobus ishë me punëtor nga këta që me punojës. Ndërkohë nuk kishë patur vetë dëmtime të automjetëve, jo dëmtime në njërës fatmisisht të lënduar. Gjithashtu ardhë një 31 vjeçari që bërë baba për erë të parë, por kur kishe parë fëmijën, kishe një për dyshimet, pasi shikonte që nuk i ngjante shumë djalë nga sytë, apo edhe ndërkohë kishe një për dyshimet duke mos e afruar fëmijën afër, dhe kishe një debate dhe me bashortën e ti,
dhe nuk qasë për momenti dhe duket ndoshta është ndonjë justifikim për të ndarë nga ajo, ndoshta ka gjetur se pse të ndarë. Ëh. Mm-hmm. Po pasualto në një lagje të Florës në një banesë, persona ai duhet të ishin futur dhe kishin vjedhur një pomp uji, nga ato pompa që përdoren për lavazho, por të marrë pompën Aldo ai duhet të kishin çarë murin, se ishte e madhe. Mm-hmm. Dhe ndërkohë gjatë natës ata pasi kishin marrë pompën e kishin sovatuar murin nga pjesa e brendshme dhe jashtë kishin lënë të prishur, por mbas 5 muajsh Aldo pronari i shtëpisë e shikon që kishin vjedhur pompën e ujit që kaluar nga mbas murit të banesës që muri ishte dëmtuar. Aty por që të lajmëronte policinë ishte pak vonë se sikur ka përfunduar ajo pompë ujit. Gjithashtu kemi informacion tjetër Aldo kur një grua e 33 vjeçë jeton dhe me vjerën e saj në shtëpi dhe kishin nisur konflikte, nuk shkonin dhe aq mirë, por pasi vjera vetëm e lind aty që të bënte punë në shtëpi, në një moment duke larë enë të Aldo, enë të kuzhinës, ajo i kishte hedhur vetë të gjitha fjatat duke i thyer dhe aty të dyja ishin në plek për lesh flokë, të keni folë se të kapin njëra tjetrën. Dhe e kishin ardhur kompin që ishin dasi përse nuk ishe njerës të tjerë në shtëpi. Okay. Por kemi dhe informacion tjetër Aldo, kur për dësa një djali cili dhe kjo jeton dhe me nënën e ti bashkë në nukën, jeton një bashkë për një buk Aldo, pasi nëna e ti që marë buk nga e djali të aty, dhe ndërkohë që dënosu, djali që dënosu që marë policin Aldo, për në për një buk, ku funduar në polici të dy në nebjë, po të karuar vetëm ka janë gjëra shumë të ulla që të zihesh për një buk me nënën. Ok, mirë. Falenderoj për informacionet. Ndërko, vazhdojnë për notimin, miq. 2-3-7-2-5. Telefonata në mëngjesi. Mirë mëngjes, zotëri. Ku qeni nga festi? Nga Elbasani, quhem Eden Mero. Eden, si duke, si mirje? Si ke qenë mirë, po të gjë që muzikë të ta sa që përbëri. Mirë e bërë. Fore që këmë regjin që pare me atë numre të celularë që kini. Pa. Nuk është për ta për publik atje, së kanë nevoj, po kemi një problem të vogël. Kumë da? Që sa zotë rinë të shi, kanë arru djek, ne kemi qa probleme këtu në palatë, në Elbasan banoj onë. Aha, okej, okay, edhe? Po, jemi krau majtëre, datë ne së ta prish punaj e punu. Se kuptova, ti ke shpikat majtë? Por, sa zotë rinë që erdhën këtu edhe sol një fatur par dje, 700.000 lek. Erdhën dje, edhe ojgjën satin, ndrua numrin edhe 00 zotë rinë. Nuk po prish punë kjo gjë, se kemi qa probleme të vjetra me punët sa depozitave lartë. Po mi pse s'ka mundësi tash që kur dele bia që është një avokate, nuk e di të ta them emrin, por nuk është problem. Jo, nuk ka. Ta jap në linjë private emrin. Nuk e dua. Faleminderit. Jo, s'më kuptove. Po çfarë duhet të duhet private si emër? Fol me yllin. I thot zotëri me fjalë që erdhën këtu. Më fal, është kjo është një bisedë asnjë nga ne s'ka interes, ë? Më kupton, ti po flet po. Urdha? Ti po flet, them po. Ti nuk po dëgjon. Jo, po dëgjoj, po mundoj të kuptoj çka po ndodh. Kemi problem tash, edhe zotrin tash këtu. Po cili zotrin më vlla? O vlla, cili zotrin? Policati 00. Do të vijë në Tiranë. Tash i bëm gjon që po fres. Po ti ti kemi dyer tapur. Ti ke marrë denoncuar në gjë më? Po bra. Ah, po po më vlla. Ka qenë me 800.000 lek ujë. Okay. 00. Mirë, dëgjoj. Po, mbas orës 10 në këtë numër, të marrë telefon që ditin çunat me gazetarët e stopit. Po mirë, po ata vajo sa i mirë ajo agentja, sa ka rrugë tash si ti më tyra. Edhe një herë, dëgjoj çfarë po them. Po, këtë numër që ra ashtu tash me numër. Po ta them për herë të dytë. Po, për herë të tretë më thuaj se do të dëgjoj. Okay. Po, sa për dytë, sa për tretë s'ka rëndje. Mirë. Po, merr mbas orës 10 në po këtë numër për të lidhur me gazetarët e stopit. Me këtë numër që rrash tash, të marr vas mbas orës 10. Po. Faleminderit shumë për respekt. Të lutem. Telefonata më mëngjesi. Më mëngjes telefonata. Mëngjes. Kush jeni nga pjesni? Na po gandesi. Po kush jeni ju? Faleminderit. Po Enver, urdhra. Po. Urime për Roz do të jam ver. Jo. Do një njëje. Po, këdo? Kush dhe dalë? O, oh, okej, okay, në regull, pas si mërë. 56 vjetë. Po, e mërë, pa mërë nakë. Mirë, dhe, a, dhe të urojë gjithë të mirat? O, okej, okay, prapë provojmë për Prishtinë se herën e parë dërshtuam. Hëmo, Valdirin, më ndjek? Valdirin, më zgjon? Përshëndetje, Aldo. Përshëndetje, po, zërë i sinjali është shumë i keqë.
E kuptoj, kemi si zakonisht probleme nga Prishtina. Më dëgjon tani? Tani po, tani po. Ç'bëhet nga Prishtina më? Shumë rregull. Kam lokal, ha. Ajo edhe sot si ditët e kaluara kemi më të diell, temperaturat pritet të shënojnë nga 8 deri në 24 gradë Celsius. Tashmë edhe netë disi janë nxehur, disi si ka ardhur pranvera më duket. Jo, më lart, ne kemi ftohtë netët, freskohet shumë dhe ne. Prishtinë kohëve të fundit, këto 3-4 ditët e fundit, edhe netët janë shumë të mira, pothuajse pranverore, dhe njerëzit zakonisht gjatë mbrëmjeve po pinë kafe jashtë. Mirë e bëjnë, shumë mirë e bëjnë, shumë mirë e bëjnë. Po, Aldo, në këto kohët e fundit në Kosovë në përgjësi, është shfaqur një fenomen që me herët nuk është se e kemi pasur. Vetëm në 7 mujorin e partë të këti vit, 132 persona, si të mitur, ashtu edhe të rritur, janë zhdukur nga shtëpit e tyre. Qa kutim më nga? Po, rasti fundit kemi një 23 vjeqar nga Lipjani, pa? I cilit është zhdukur dhe prej 12 jetëtorit nuk është se kemi ndë një informat nga ai person. Qa kutim më nga? Me qa mërë një kjo? Nuk kemi fare ide, duke qenë se nuk është dhën nga policia shumë informacion, por vetëm janë dhën numrat kontaktues dhe një foto e tij për të njoftuar familjen e tij. E keqja më e madhe që i ka ndodhur kësaj familje është se përveç humbjes së të birit, edhe babai 5 ditë më pas ka ndruar një. Bo, smeri ma, smeri ma. Nuk di a nga mërzia apo nga smuta që ka pasur, por e vërtet është se ka ndruar një. Gjunafi, shkreti, shkreti, mirë. Tjetër? Tjetër lajmë që kemi është se Biblioteka Kombëtare Universitare e Kosovës e ndërtuar në vitin 1982, pas kaq shumë viteve, ka filluar restaurimin e qatisë së saj, e cila është shumë ju ka shkaktuar probleme studentëve të Universitetit Prishtinës që kanë mësuar në të. Pse që Aldo, problemi ka? Aldo, shumë herë është kërkuar renovimi i saj, duke qenë se që nga i vetë që përmenda më herët, nuk është asë edhe një investimi vetëm karshi studentëve të universitetit. E qabë duhen fonde, burë, duhen fonde? Nuk është se nuk kemi Aldo, por ka munguar menaxhimi i duhur i atyre fondeve. Po tani, po përregullohet, a? Po, përregullohet që atyre studentëve të universitetit Prishtinës presin që të regullohet në tërsi si salat e mësimit, ashtu edhe kushtet tjera të këti, po këti universitetit, saj institucionit të dijes. Okej, mrekulli fare. Isha da regullojnë sa më shpejt që të shkojnë gjithë studentët. Kretoj me në jashtë. Këto në parim? Këto, gjithë shka që keshëm nga Prishtina, këto ja. Rosh, ba dynë, falenderoj shumë. E, cime telefonatë, mi mëgjesi. Mi mëgjesi telefonata. Halo. Mi mëgjesi. Elidoni nga Kogradek. Po, Elidon, urdra. Falenderoj, ti si e? Ti si, ja, mua e në përshmete. Rosh, ta pa qa borç. Falenderoj shumë. Ja, është edhe ti fungjavë të mbale, mi sa ndërë. Rofshi, da është rofshi. Edhe një telefonatë, mi mëgjesi? Alo. Mi mëgjesi? Alo, mi mëgjesi, Aldo. Ku shini nga Prishti? Kasim nga Tirana. Po, si queni? Si queni? Alo, më dëgjon? Unë të dëgjoj, po të jam dëgjon. Mi mëgjesi. Lali jam, Lali nga Tirana. Lali? Lali nga Tirana. Po gjatë si ke, vla? Lali, Lali nga Tirana. Okej. Okay. Po, gjatë si i kemrin? Ka Tirana. Edhe një, gjatë si i kemrin, nuk të pysë ma, e refundi që të pysë. Gjatë si i kemrin, bla? Gjo, jam, Gjevalin e kam bo Lalin prafë. Okej, okay. Urdra. Gjevalin. Okej, okay, urdra. Gjevalin. Okej, okay, Gjevalin, urdra. Do flasësh apo jo? Jam e refugjat nga Italia, kam pasi shoqi nga Velipoja. Okej, në regull. Kam pasi shoqi nga Velipoja. Po në regull, në regull që ke pasi shoqi, në dhe? Ik vla, oho, sa të mendohesh ti, kam marrë emisioni zemre ime. Telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Ku shini nga Prishti? Kini miru. Ku shini nga Prishti? Mi mëgjesi. Ku shini nga Prishti? Unë vjollëta nga Korqa. Po vjollëta, më të nëmëjme në gjë? Kotë për temën, mora. Më bërdra, me qepë të madhë, urdra. Sa për temën, teme e kam nga prindrit. Po? Një të mire. Që nuk duhet i bëshkej që një riu. Aha. Duhet jesi sinqerti me njëzit. Aha.
Jo si këta që jam këta shishme, si njërë dhe soqme, që gënjejnë, mashtrojnë. Kus ka gënjurë ti me zemër? Ka shumë plot njërë si gënjejnë. Po, ka, kanë gjithë votën, ka vetëm këtu. E, po prandaj të thejmë, duhet të kesh, mos kesh gënjejnë, mos jesh e sinqertë më të jetë. Mos jesh e sinqertë të jetë, okej. Okay. Se njërë, njërë vjen jetë, njërë ikën. Po, kjo është e vërtet. Mirë, pa, ti marrë do kësha dëshirë të flisë nga me juve. Po, po, kështë në gjithë tjetër apo për këta? Jo, jo, jo. A, për këta, në rekë. Pjesë për temën. Mire, bare, mire. Falenderoj shumë e dashur. Mire, u pashim. Shëndet, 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 shëndet. Erda. Okej, oh, okej. Okay, okay. Telefonat e më mëgjesi. Falem e vizi. Kushini nga pjesë një? Vizi. Edhe njerë të të kushia? Vizi. Nuk të gjoha, më vjen shumë ke gjitha po së të gjoj. Falem e vizi. Mëgjesi, po, po kushini ju? Klodiani nga Gramsci, ja? Po. Okej, okay, urdo Klodian. Po kemi një shumë një problem, ja. Kemi një problem? Ka lidhe me emisionin problemi? Po. Ka lidhe me temën e emisionit, po? Që ka ndodhë? Jo, me temë jo, kemi një shumë një problem. Aha, ka lidhe me temën e emisionit? Klodian, do përgjigjesh apo jo? Po. Atere, ka lidhe këtë problem që keti me temën që kemi hapur sot? Jo, në kam, temë kam një problem që volit. Pa e shkoti, kam... Nuk të marrë vesh, më vjen keq. Telefonata me mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush jeni nga Prishtina? Ana nga Shkodra. Ana nga Shkodra, hami Ana se ku di veti. Mirë, mirë, kena folë të herë tjera bashkë. Po, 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 urdhërë të ashtë. Jo, mora të punë të nga kanga e ma përparshme, në asë gjënë të kujtime. Sa kujtime shmi? E dhe gjonim dikur në rinin tonë. Se mi qa moshe këti? Po, unë i kam një 33, 34. Qyri që po t'jere a koma goc? E, po. Po qarë? Jam, sigurisht. Nuk jam vaq, kam dhe një fmi. Po mirë, kjo zotë thot i si ere? Po, po, sigurisht. E di qëfar aldo, të thëmë drejten, të ndërtur pak edhe me temën. Ndërture? Në base, ato këshivat e mirë filta edhe na kanë mungu. Nga prindrit. Sepse, ja të marrë vetën, për shumë, unë jam nga Tirana për qënë, edhe shumë e rej, më dërgu në Shkodër, për tjetu me tezën, se s'du të asgjatë shumë, se jeni drejtë hundit, sepse tezës i ndodhë një fatkeci, di që i shohë që kishte fëmi të vegjë dhe i duhet pononte. Unë në atë ko isha në gjimnaz dhe njoha ishin burin tim, ish burin tim. Në gjithon në Shkodër plasim, o? Po, në Shkodër e gjitha. Kalojeta shumë bukur, u bom me para, u bom me punë të mira, u bom edhe me fëmijë. Dhe, se di, mase kanë harrut në thojnë, mos u kujdesni shumë për tjerët, kujdesuni ma shumë për vetët? Jo, mos u kujdes për tjerët, mos e lërë vetë e mas dore? Po pra, këtë thënë, se nën kuptoj, mos i besoni shumë çdo gjaje që ne gjoni, tentoni edhe të verifikoni që apo ndodhë rreth jush. Normal. Që ta keni paka shumë jetë ndorë. Këtu kanë harruar të na thonë, dhe nolin pastaj ato që nolin. E këshu. Ti besimi, nuk arrin të marrësh vetën, do të për shumë kohë. Po mi të galoj, se rukit e s'ka. Abo ja. Nuk e di alo. Nuk e di është rështirë të marrësh vetja pas një... Po sa u bëti që ke galuar të loj cikleti? Po, u ban 5 vite tashmë. 5 vite, 5, a? Po, kam një djalë 10 vjeç. Ta kesh me jetë. E mbajon. Kena folë dhe një herë tjetër për historinë time. Po, më vjen, po. Burim, ish burim. Mu, akoma më pëlqen ta që i burim, sepse hala ndjej për te, por është... është i qike vështirë dhe duke pas mendjen në shkuarën, është shumë vështirë në artohet e ardhmja. Normale, ma më penge shkuara. Po ti, a i dhe më thënë, buri, është martuara, që ndodhë me të? A i e ka katranu si të më keqë, më finë keqë në fakt për këtë tjetë. Unë e di se thëllë dhe shpëndu, largë, thotë edhe këtë, që shpëndu shumë. A ju komunikoni, dhe më thënë? A i merri me biznes, ullëton të shumë jashtë dhe unë pleks me njërën e cila në shkatroj totalisht jetën. Dhe normal nuk është atë me atë të shpë, edhe ajo është vetëm, por nuk mund të falë. Oke, okay, atë ajo është vendimi jutë, pa diskutim. Nuk e falë do të. Në regull, tjetë? Është shumë e shtjërë. Pra ndaj,
E mbani komunikimin? E mbajmë, për hirë të fëmijës, për djalin, po. Se djali është shumë e vështirë. Unë, sikur se të kam thënë, drejtoj një rrobaqepsi këtu në qytet. Qartë, qartë. Po... Dhe shof shumë femra të cilat, në fakt do më pëlqen të organit të merja pjesë, ose të drejtoja masin në një qëndër për gruan. Po mund ta bësh? Dhe nuk e di. Mund ta bësh? Kam fillu të bëj edhe psikologën pak shumë. Po pse jo? Po pse jo? Janë shumë të vujtura, Aldo, këte, janë shumë të vujtura, vërtet. Janë vajzat reja që nuk shkollohen dhe vinë të punojnë, për dhe i martojnë familje shumë shpejt. Po. Ne di, më di. Dhe gabimet përsëriten po, gjithmonë me të rëndabit. Po, pa diskutim, pa diskutim. Mirë dashur. Po rrofti që na more. Je shumë i këndshëm. Gjithë mira zemër. Unë të kam thënë edhe herë tjera që më pëlqejnë shumë, sidomos këngët italiane, ato të Gigi D'Alessio. E ndjek shumë shpesh kur nuk jam. Po, s'kam dhënë një album tani, po. E ndjek dhe në radio emisionin tënd, jam besnike emisionit tënd. Rrof zemra. Je i adhurueshëm. Shumë suksese. Ja adhurueshëm vetëm Zotit. Familje. Gjithashtu. Falenderoj. E mbyllim dhe për sot dashur miq, duke ju uruar një ditë të premte sa më të mirë, të qetë, të bukur. Kalofshi mirë, mos harroni shëndetin me gjithçka dhe mend në kopë. Kalofshi mirë dhe me kispet të Zotit, dëgjohemi e shikohemi sërish nesër në 7 pa 1 minutë. Tong tong.